Përshëndetje miq të dashur të emisionit Privé, mirë mbrëma dhe mirë se po takohemi sërish bashkë edhe këtë shtunë, e cila i bie të jetë shtuna e parafundit sa i përket vitit 2018. Mbrëmjen e sonit me nisim me një material që ka të bëjë me njërin prej anëtarëve të labelit Baba Stars, Oshta Nati, që do të na shpalosë më shumë detaje sa i përket pjesëmarrjes së tij në këngën magjike, gjithashtu edhe për shoqërinë dhe një foto e cila së fundmi është publikuar në shoqërinë e MC Kreshës dhe bashkëpunimin e tij të fundit me Mike Thiridaj. Pse aty nuk janë të gjithë anëtarët e labelit Baba Stars. Për detaje më të ulëtshme ndjekim bashkë materialin e Artan Telakut. Se s'ke pas kur rreth, as ma hall nuk t'folin, nëse hypi vet. Ky vit për të ka qenë viti bashkëpunimeve, e me një të tillë edhe ka përfunduar 2018-ën. Thiridaj mban emrin kënga që ka publikuar bashkë me Mike-in, që gëzoi fanë të ish grupit TDS, e madje që në sajt u komentua të një rikthim i TDS. Dy vjetë kanë shumë atlet gjelozojnë, s'kom pas kena pas na i bashkëpunim bashkë. Edhe pam një moment që patëm qef me bo një sen ma për qefri tonë, për fansa, se zakonisht kur bohëm bashkë me Mike-in punojnë a ma shumë senën hip-hop. Si fillime që që ja kena njësën, qatë të qeni ma shumë. Kjo këngë e gjitha e zhanit rap, nuk mund të kaloj pa ndonjë vark disë për ndonjë koleg. Jo, po ka pjesë cëllët më nësh me marë që disë. E di si është bërë duke përmendo një nga femrat më seksi të showbizit, Samantha Caravella. Për mes hireve të Samantas, Onati thumbon reperat meshkuj. Kom dash mu kesh kuftu, bile, kure kom bu kongën, kom fojnë me Samantën e i pata të regu që ej, qëllë, qështu e kom bu një kongë, kom përmendo. Është një lavdat për ty e pak si një loj disi për na i reper në ashtabë. Dhe nëse unë e kom cek në atë mënyrën ti e ma femën se Samantha. E shok të mian, kejt ikona, të bëdritë në aftarë si neona. Në video kip shfaqen gjisa nga antarët e Baba Stars, për jo të gjithë. E kjo mund të keq kuptohet për largim të tyre nga ky label. Për e vërteta, qëndrën ndryshe. Antarët unë nuk janë kejt, nuk janë të jetu mu kejt në Prishtinë. Agoni për shembull është në Gjermani, Kozi është në Londër, Geti në Tiranë. Faktikisht kur bjanon e Mike-it dhe Kori, gjumë vakën anë dhe të nej, edhe këna pas kone limitume, s'këna mujt një prit kejt mu bo bashkë, që ata që jo në konë që aty këna gjiru, po nuk do me thonë që ajo që ata nuk janë pjesë e jona, nuk është as pak e vërtet. Pak ja më parë, Onati shijoj eksperiencën e ti dhe parë në festival, aq më tepër në një skenë si ajo e kënga magjike. Surpriz ishte dueti me Rovena Dilon, një ndër zërat më të mirë shqiptar, por që erdhe në një këngë tërësisht ndryshe nga ajo që mund të kishim imaginuar këta dy artist. Mas pari për respektit saj, për emrit saj, si artiste vlerat të mdoja që lati ka të hënë, pa menu dy herë e konë thonë po, atë dhëmë. Po nuk e kumë pas parasysh festivalin, festivali u konë një plani dytë. Masa ne, kur jem shku, të dhe me shte kumë prit kangën që jo një kangë baljad. Kur jem shku të Ardi, të pilot producenti, Ardilaj, për shëndes edhe ata, kumë pa një kangë një ritëm këtë tjetër, një diçka këtë tjetër, të nuk e kumë paramenu as pak. Edhe mund ka pëlqyrë se më zakonisht më pëlqen që ato laramania, më pëlqen thjesht më pëlqen me eksperimentu me muzikë. Por befasi nuk ishte vetëm dueti Onatit me Rovena Dilon, por edhe miqësia e tij me MC Kreshën, e cila u dokumentua edhe me një fotografi. Kjo u komentua për faktin se dy label, Baba Stars e Pent, në opinion njihen si ekipe kundështare dhe për raporte jo të mira. Kreshën e një prej fillimit karriereve të mija dhe kom nejt, kom pas raport të mirë me të gjithmonë. Edhe më karam asë një kohë gjatë më pa në kangë magjike, edhe normalisht të gjdo njeri tjetër kur shkon me një venë edhe nuk e ka dikon ma të ofërt se një person që e një ma shumë, normalisht që e lidhë që ajo edhe mu ka lidhë qaj sen ma shumë me Kreshën, kena e nejt bashkë, kena bu mu abet, jena knaqë. Ajo, ajo, ka donë me më tranu. Të ishin gjarit e fund nga karriera e Onat në 2018. Teksa që në janar, do të kemi projekte të reja nga e, ku vetë se e para është e finalizuar edhe me videoklip. Bo,
unë ta shova më herët në sa treku kështu të pëlqej, a? Doke që të pëlqej, op. Po është, një, është ma ritmike, është kongë ma shë, e ka një tem pak ma interesante se është diçka që a kena prek si artista, si repera, si artista tjerë në estradën tonë shqiptare. Po jo në qatë mënirë nuk e kena prek, po më pak të në një misë që ashtu kërë e kumë shkru e mu ka do kësi një sen fresh, nuk ka diçka që ju përdorë ma herët. Dhe me thonë, kena full për një temën të pasëm, po ti aspekti që shmu për më pëlqen ajo edhe pse është qashtët. Për po kësaj këngë solo do të ketë edhe bashkëpunimet të tjera të rëndësishme, po që për momentin për mbahen e nikë. 2019 mund të kulmoj edhe në pjesën private. Shumë vite në lidhje, por do të kemi dasëm në vitin që po vjenë. Qërë edhe dorsëm, nëse bëj dorsëm, besëm që nuk kom e bu një dorsëm, loje dorsëm a që shumë të na, që shumë kun, që shumë kun në kejtë dorsëm atjera, jo që diçka po thjeshtë, kom e munu ma shumëti me parashit vetën, me knaqë edhe vetën edhe shështin të tamë që shmëj mu knaqë ma shumëti. Edhe, po du me thonë, masi nuk është asë qajë si kejtë tjera ta planet nuk është që i bëj një vjetë ma heret për një dorsëm. Që që nuk i dihet, ndodhë që edhe po, ndodhë që edhe jo, nuk i dihet. E deri sa qiti të vendos, fanë që Leonatit mund të shijojnë projekte ti që vitin e ardhëshëm do të jenë të shumëta. Kejt për një, një për kejt, bra! Kejt për një, një për kejt!